Në këtë shtëpi u rrit Genci, djali i vetëm i familjes Selimi. E në 4 vitet e fundit, 19 vjeçari, u fal rregullisht në këtë xhami të Bresalcit të Gjilanit. Baba i tij bile ka një përshkrim fizik për shokët e të birit. Qysh është një djegje me mjekra? Edhe pa mjekra. Është lesh. Por nuk është vetëm mjekra ajo që Gencin e bëri problematik para organeve të rendit. Ato e prangosën atë bashkë me 5 persona të tjerë në kuadër të një aksioni kundër grupit armatosur. Ndërsa në Paraburgim prej një muaji u ndalen me dyshimin për veprën e terrorizmit. E vet Hysriu që pranon se djali u kap me armë, dyshon se procesi është i montuar. Ato çka është zonë me armë, djala me ka pranuar. Edhe mund të akuzojnë për çato. Veshja, insurnat e tjera, këtu e në pretendime dikuj tjetër qashtje saktume, që të një di shumë mirë, edhe komi dëshmu. Hysriu mohon se Genci ishte pjesë e grupeve terroriste, e as më tepër të kishte qenë pjesë e luftës në Siri. Djali jam asë konë kur Siri, kam dokumentet në vrana, kam pasaporti, kam dëshmitar, kretë kjo lagjen, këta njerës që ka 6 shpi, jënë shoku. Qysh është e moshme një terrorist me pas shpitam, onë më spedit. Ky ankohet se familja jeton në kushtet e vështira dhe nuk ka aparat për aktivitetet që fari nga rkohën Gencit. Genci nuk ka pas kusht e blinjë altit keqë. Ne kemë tri puta atje, që pasë një e jo në shket, me ato shupa, Genci ka punu fizikisht ka të tëra. Ta shikë më 123 që ka punu. Ky u shfaqi pak naqur edhe me gjendjen e të birit të cilin e vizitoj një ditë më parë. Si pas ti, Genci është rahur nga policia, tërsa mohon se i një 5 personat të tjerë të cilet u arrestuan me të.